Komuna e Prizreni t'i na mesin e disa mundësive për të lehtësuar jetën e qytetarëve dhe për të ndihmuar familjet me gjendje të rëndë ekonomike. Drejtoria e Arsimit tashmë ka marrë vendim që të stimulojë fëmijët e veteranëve të UÇK-s. Këtë njoftim e konfirmoi Isa Berisha, sekretari OVL-s në Prizren. Ai shkruan se në kërkesën që është bërë më datën 18 prill 2024 nga OVL e UÇK-s në Prizren për të stimuluar fëmijët e veteranëve me bursë nga drejtoria e Arsimit në Prizren, kërkesa jonë është aprovuar. Prandaj, Organizata Veteranëve të Luftës së UÇK-s në Prizren shpreh mirënjohjen e saj të thellë për komunën e Prizrenit. Drejtorinë e Arsimit për ndarjen e bursave për fëmijët e veteranëve të luftës së UÇK-s. Këto bursa do të ndihmojnë avancimin e edukimit dhe zhvillimit të brezave të ardhshëm, duke u ofruar atyre mundësi për të ndjekur ëndrat e tyre akademike dhe profesionale. Njohim vlerën e investimit në arsim dhe jemi të bindur se kjo mbështetje do të ndikoj pozitivisht në të ardhmen e Prizrenit. Falenderojmë të gjithë ata që kontribuan për realizimin e kësaj nisme, duke u angazhuar për një të ardhme më të ndritur për të rinjët tanë. Me respekt, Organizata Veteranëve të Luftës së UÇK-s për komunën e Prizrenit. Sekretari Isa Berisha përfundon njoftimin. Mirë po, kryetari Totaj dhe drejtoresha arsimit Luljeta Veselaj Gutaj me këtë vendim pa dyshem se kanë sjellur një lajm edhe vendim të mirë për ata fëmijë të veteranëve që ende detyrohen shumica prej tyre të mbijetojnë me vetëm 170 € në muaj.